Dhe midis 1.3 dhe 1.8-s është një gjysmë miliardi euro që paguhen nga buxheti i shtetit për të dhënë këto pensione që janë. Jo për më shumë, për këto që janë, gjysmë miliardi. Ndërkohë që ne kemi rritur bonusin e fund vitit, ju kujtohet ju që dikur ishte njëri që ju thoshte do t'ju japim një gjel në fund vitit. Edhe jepe një bonus 3.000 lek për gjelin dhe jepe edhe kur ishin dy pensionistë në shtëpi merrnin 3.000 lek, nuk merrnin 6.000 lek. Ne bëm bonusin 50 euro për secilin pensionist. Pra, nëse janë dy çift, një çift pensionistësh marrin 100 euro bonus dhe pse po ja u përmend? Sepse po të mbledhim të gjitha ato para që janë vënë nga buxheti i shtetit ekstra, janë vetëm nga bonuset, janë 440 milion euro. Pra afro gjysmë miliardi tjetër. Tani, u bë indeksimi i pensioneve me 4.1%. Dhe juve u gjendët për para një furie të madhe në për ato klubet e natës televizive, jasi u talet i Rama, jasi u talen socialistët, jasë çfarë ju dhanë në fund, ju thanë do ju rrisin pensionet, dhe ja u rritën 4.1%. Apo jo. Ai 4.1% që nuk ka të bëj fare me diskutimin ton për të rritur pensionet. 4.1% që është indeksimi vjetor i pensioneve që bazohet në ligjin që qeveria e zbaton çdo vit. Dhe ai 4.1% që nuk del nga dëshira ose nga mundësia, ai del nga llogaria përkundër rritjes çmimeve. Pra, sa çdo vit ne bëjmë indeksimin në mënyrë që krahas me rritjen e çmimeve që është normale sepse zhvillimi sjell rritje çmimesh, arsyeja pse çmimet rriten do të thotë që zhvillohet vendi. Dhe në ndërkohë bëhet ky indeksim për pensionistët sepse ata nuk atyre pensionet nuk ju rriten siç rriten pagat. Dhe kemi bërë indeksimin madje, vetëm një gjë kemi bërë ne që kemi bërë me vullnet. Kur plasi lufta në Ukrainë dhe pati një shpërthim të çmimeve, ne indeksuam dy herë pensionin dhe nga të dyja indeksimet shkoi rreth 9% rritja e pensionit. Totali i vetëm i këtyre indeksimeve që i duken si një gjë e vogël dhe tek pensioni nuk janë një gjë e konsiderueshme, vetëm nga këto ne kemi nxjerr edhe 250 milion euro të tjera në vite nga buxheti i shtetit. Pra, siç e shikoni nga shifrat, tek pensionet nuk është si tek pagat. Bëhet fjalë për një masë shumë të madhe sepse ndërkohë është rritur dhe numri pensionistëve në 2013-ën ne kishim 570.000 pensionistë. Sot kemi 705.000 sepse është rritur dhe jetë gjatësia. Dhe volumi i pagës i pensioneve në shifra rritet nga hipamja e paras. Tani, të gjitha këto janë fakte që shumë e rëndësishme që të jenë. Ndërkohë që duhet ju them që kur juve dëgjoni për rritje pagash, duhet jeni të parët që duhet të gëzoheni në sensin që çdo rritje pagash është rritje e fondit pensionave. Sepse nga një pagë më e lartë, ti merë një kontribut për sigurinë shoqërore më të madhë. Nëse pagat
nuk do të rriteshin, problemi do ishte shumë i madh me skemën e pensioneve, me skemën e pensioneve, se si u thash, ishte 510 milion euro dhe sot është 1.3 miliard. Pra, është më shumë